Ish fituesi Big Brother Canada ka besim tek Top Channel kërkon ndihmën e fansave të Luizit. Fituesi Big Brother Canada, Kevin Jobs, ka marrë një vëmendje nga ndjekësit e Luizit dhe ka bërë shumë aktiv në rrjetet sociale. Ai qarkulloi një video ku shfaqej ai në aeroport dhe shumë gritën dyshime se do të vinte në Shqipëri. Mirë po rezultoi se ky ishte një lajm i re. Së fundmi ai ka ngritur dyshimet se i ka ardhur ftesë nga Top Channel për të dhënë një intervistë me të. Kevin ka kërkuar mendimin e ndjekësve nëse duhet ta pranojë ose jo ftesën. Njerëzit po më thonë që është keq për Luizin nëse do të bëjë një intervistë në Top Channel. Thjesht po e konfirmojmë. Duhet ta refuzoj intervistën apo jo, shkruan ai.